Me neve është kryetari i tifozëve Dardanëve, Luli. Lul, qysh është atmosfera, a jena gati? Po shihet atmosfera. Besojmë fitoren e Kosovës. Kena udhëtu me mija kilometra për këtë fitore. Sa Dardan pritet të jenë në stadium? Minimumi janë 1000, ku janë biletat zyrtare tona. Po simas parashikimeve tona janë dikun rreth 4000 deri në 5000 njerëz. Ke qëndru edhe afër ekipit, qysh është atmosfera, a jena gati për këtë ditë të madhe? Atmosfera, gjithsecili e din rëndësinë e tina. Kisha me thonë, për gjithë kapitenët e Kosovës, për kapitenin aktual që mo qërite Vedat Muriqi, është njona prej ngjarjeve ndoshta ma historike e Kosovës. Menoj që na si popull edhe njerëzit ja kam bërë kësaj republike një kualifikim apo një finale me 31 mars në Prishtinë. Pra shihemi në Prishtinë, në atmosferën e madhe dhe në fitoren e radhës. Po besoj që atmosfera në Prishtinë nuk diskutohet, por me rëndësi është hap pas hapi. Fitorja e sotme që rrugë për shumë sana. Faleminderit shumë, Lul. Faleminderit edhe ju. Suksese. Hajde Kosovë!